Në këtë video, do të shihni armët më të fuqishme ushtarake të filime në veprim. Këto mjete luftarake janë përdorur për të mbrojtur njerëzit dhe të drejtat e tyre. Bomba atomike është një prej armëve më të fuqishme që janë përdorur ndonjëherë. Me fuqinë për të shkatëruar qytetet e tëra, kjo armë është në krye të listës. Avionet ushtarak janë armët e dyta më të fuqishme. Ata mund të zbresin nga qielli dhe të bëjnë shkatërime masive. Tanket janë armët e treta më të fuqishme. Ata janë mjete luftë masive që mund të shkatërojnë çdo gjë në rrugën e tyre. Anijet ushtarake janë armët e katërta më të fuqishme. Ata janë të pafund në ujë dhe mund të lëshojnë sulme të tmeshme. Helikopterët ushtarak janë në vendin e 5. Ata mund të fluturojnë mbi çdo terren dhe të sulmojnë nga ajri. Topët janë armët e gjashta më të fuqishme. Ata mund të hedhin plumba të mëdha në distanca të mëdha. Minat janë armët e 7 më të fuqishme. Ata janë të fshehur në tokë dhe mund të shpërthejnë në çdo kohë. Dronat janë armët e 8 më të fuqishme. Ata mund të fluturojnë mbi çdo terren dhe të lëshojnë sulme nga ajri. Raketat janë armët e 9 më të fuqishme. Ata mund të udhëtojnë në distanca të mëdha dhe të shkatërojnë çdo gjë në rrugën e tyre. Armat e zjarrit janë armët e 10 më të fuqishme. Ata mund të shkaktojnë shkatërime masive dhe të përdoret për të djegur armiqt. Avionet pa pilot janë armët e 11 më të fuqishme. Ata mund të fluturojnë mbi çdo terren dhe të lëshojnë sulme nga ajri. Raketat balistike janë armët e 12 më të fuqishme. Ata mund të udhëtojnë në distanca të mëdha dhe të shkatërojnë çdo gjë në rrugën e tyre. Armat kimike janë armët e 13 më të fuqishme. Ata mund të shkaktojnë shkatërime masive dhe të përdoret për të helmuar armiqt. Armat biologjike janë armët e 14 më të fuqishme. Ata mund të shkatërojnë jetën dhe të përdoret për të shkaktuar sëmundje masive. Armat e fshehura janë armët e 15 më të fuqishme. Ata janë të padukshëm por të rrezikshëm. Armat lënduese janë armët e 16 më të fuqishme. Ata mund të shkaktojnë dëme të mëdha fizike dhe të përdoret për të mposhtur armiqt. Makinat ushtarake janë armët e 17 më të fuqishme. Ata janë të pafund në tokë dhe mund të lëshojnë sulme të tmeshme. Armat e shpejtësisë janë armët e 18 më të fuqishme. Ata mund të udhëtojnë me shpejtësi të lartë dhe të shkatërojnë armiqt e tyre. Armat e zbulimit janë armët e 19 më të fuqishme. Ata mund të zbulojnë armiqt e tyre dhe të përdoret për të parandaluar sulmet. Armat e fuqisë janë armët e 20 më të fuqishme. Ata mund të shkatërojnë çdo gjë në rrugën e tyre dhe të përdoret për të mbrojtur. Këto janë armët e 21 më të fuqishme. Ato mund të kontrollojnë çdo gjë dhe të përdoren për të menaxhuar betejat e mëdha. Këto janë armët e 22 më të fuqishme. Ato mund të ndikojnë në rrjedhën e betejës dhe të përdoren për të arritur fitoren.